raportit në amendamenti komisionit funksional për projektligjin numër 0. Raporte shumë e numërim parash për çdo vit, por me kaq përfundon puna e Agjencisë Kundër Korrupsionit. Prandaj të martën në komisionin për legislacion, drejtuesi të saj u përmend ndryrimi i emrit të këtij institucioni. Emri do të ndryshohet agjencisë, do të merret Agjencia për Parandalim të Korrupsionit, atë primat parandalimin, do të jesë në hetime. Vetëm këtë kontekst është debat me Ministrinë e Drejtësisë dhe me grupin. A do të quhet Agjencia për Korrupsion, Agjencia për Parandalimin e Korrupsionit. Shefi antikorrupsionit kërkoj nga ligjvëndësit që kjo agjenci të fuqizohet në disa drejtime, teksa tregoj se po punojnë që të gjithë zyrtarët shtetëror të deklarojnë pasurinë. Frasëm me telefon edhe zyrtarë të lakë. I dërëm, hajde deklarojnë se hala është afati fundit. Më ndohëm të gjithë. Sepse qëllim e kemë që mos, ne vjen për një të sa të shavëm dhe të sa të veç një të mundu. Vesë që nga vjen kërë që. Nuk e kemë qasë le. Ma kja është të tëmë, po të jemë Mund të mirë, po atë diçka, kini raporta, dhe të marrë të me prova materiale, se ta dërë që pejtor një smutë, ose një onë e përshamë të nge nga të vira. Si pas Havollit, pasurin duhet ta deklarojnë 4737 zyrtar, prej tyre 98% e kanë deklaruar pasurinë.